Emisioni STV. Përshëndet mishë ndëruar të televizionit Tiko dhe emisioni TV, ta këtë akuemi me një këngëtar tjetër, sigurisht dhe në një ambient tjetër. Ndodhemi në studion e këngëtarit e Kuran Kasniqe dhe sigurisht me ne është edhe vetë këngëtari. Mirëmbrëma dhe falënderit shumë që pranove ftesën në emisionin TV. Ja, mirëmbrëma, ju përshëndet për këtë emision 3 dhe uroj suksese. Rregull e Kurana, mund na thuash një biografi të shkurt rreth Kuran Kasniqe? Jam nga Prizreni, vinë nga një familje që muzikën e kanë traditë. Fëtëmisërisht duke filluar nga unë dhe gjitha brezat e materi se une, janë muzikën e kanë ndjekur në njërë personale, thjesht janë shkolluar për atë punë. Jam unë i fundit ai cili nuk ka përfundu muzikën, të më thonë, në shkollë, po e kam kështu njërë autodidaktive e kam mësu, edhe deri këtu më ka shku shumë mirë dhe gëzohëm me brezat e ashtë këta që po vinë, të thëtë me matrit, që janë rështuar në përshkolla dhe thjeshtë muzikën tani më e kanë edhe profesion. Ma thua një datën e dikinjës të ndë? Unë jam... Statusin? Po, jam i lindur me 5 tëtor, 1979. Tani jam i matuar e kam një vajzë. Urime? Atë shnuajnë, që quhet Tiara, edhe këna që mishtë. Mirë, Hekuran, kush ka qenë ai që zbuloj talentin të ndë për këngëtarë? Dhe në cilën mosh? Po, pytje shumë interesante dhe do të mundohem që t'jem shumë i shkurt në këtë pytje. Si çdo fëmi, momenti kur ai këndon nuk ka marre në mesin e familjes, ose dikon i për thrasti me këndu dhe nuk i vjen marre, po me gjitha to këndon bukur, atër të tjerë thujnë, oh, shuj sa mirë. Dhe me thanë kjo ka fillu prej familjes. Edhe më pas të është manifestu edhe në shkollë, në shkollë, në orët e muzikës, për shembull, se cili prej njëve ka pas rasti me këndu një këngë, ose me ekzekutu një instrument, ose pavarësisht me demonstru talentin e tij muzikor. Dhe unë normalisht, prej familjes, prej shtëpisë, pastaj edhe në shkollë, duart u kitit nga shokët e klasës, nga mësuesi, dhe me organizimet të ndryshme fëminore në shkollë që janë bo, aty në ka rasti edhe me marë pjesë, normal, me muzikë, me këngë, me instrumente të tjera. Dhe kjo ka fillu që ish prej herët, dhe mund ta shkëpus të një element, ku në ditëlindjen e 29, nona e më dhe baba më kanë bërë një befasi. Thamë për ditëlindje të kemi bërë një dhuratë. Dhe reagimi pari imi ka qenë, përpëse e një hargju. Në kuptimin që kanë shku, kanë bërë një shpenzim, kanë bledi shka. Po, ndodhë dhe kondër ta. Kur shkova aty, ma afru një video, një kaset, radio, një kaset, radio, së kësi. Një kaset, edhe el shumë në radion. Aty filloha me kënu një kongën Anes lu, mi tho anes e bregut O mar anes e bregut Si gjerim, o ngry ka dy fekut O kënë një kongë me qitelia Qitë këtë të vëpëja për para Dhe realisht Nona më tha, këtu i ke pas 2 vjet e 6 në U, befasova, këtë ka zhe shumë i vogën më dok Dhe një farë këndimi shumë i mirë I korekt, zof mije, sigurisht Po i akordu maksimalisht. Dhe ai që më shosonte me instrumente ish baba jem, me qitelin e ti magjike, edhe vazhduan dhe me thonë këto befasit më të tjeshme, u shpallas e arkivat që kishin bo aso kohë, nuk ka pas kamera fatkecisht, me disa fotografi dhe ish një ditë shumë e mirë. Kështu që talenti prej shpis, dhe me thonë, familjarët më kanë tregu që ke këndu gjithmonë, ke pas talent, ke pas dëshirë mu shprej në muzikit i atyra dhe me kalimin e kohës fatmi si shdeshti edhe e zoti edhe mas përfundimit luftës u takuam me shok anë kënd trojeve shqiptare me themelimin e latino bandit ku takova as të stofën fillimisht nga Gostivari pastaj Grand Painting me gitar nga Gjakova Artan Asani prej Kërqove me klaviatur, me sinta, me piano Gjengis Begulli nga Prishtina dhe Filonit Gjikolli nga Peja dhe unë isha nga Prizreni dhe me thonë nga gjitha vendet ku ka shqiptar u bo një formacion muzikor dhe mund them lirisht që pushtuam gjitha vendet ku arto Shërinia, aso kohë nuk është shumë kohë gjatë që ka kalu po me gjitha ta u bo në dikun 8 vjetë nashta edhe eksperienca shumë mira dhe në odharosti që të prezentohemi edhe në për mediat e vendit më pastaj për të fillu me formacione tjera muzikore, pjesëmarrje për festivale, realizimi shumë këngëve, edhe ditë e sotit që punën dhe së ndalim edhe jemi bo pjesë e pa ndashme kësaj punë, si do mos artit muzikore. Dhe të thëtë hapat e partë karierës kanë qenë me grupin Latino Band? Po, sigurisht. Me grupin Latino kemi fillu, dhe më thonë të prezentohemi masofikisht në publikun e gjërë shqiptar, dhe pastaj format me Macchiato Bandin, tani solo karriera dhe shumë
të tjera. Cili mendon që ka qenë qelësi i suksesit tënd? Po, nëse quajmë qelësi e suksesit në diçka që ty të qetë para publikut dhe publikut të një më përsa afërmi, me plot gojen mund të thëmë që trio projekti në mes Bleona Qeretit, Gens për Vukës edhe me, një këngë e cilë është realizu vitin 2009 me Zgabofsha, apo, 2009? Ka qenë një bombë i madh për ne dhe unë kam fillu të njihem edhe në Shqipëri dhe në Maqedoni edhe në diaspor. Pastaj kam fillu koncertet në diaspor, dhe me thonë është rrit intensiteti i punës, sigurisht që ekzistojnë edhe një numër i konsiderushëm i këngëve dhe klipeve që kam realizu solo, po mund të them me plot gojen që kjo këngë ka qenë, të më thonë, bombë i qelësi i suksesit tim këtë rast. Po ndalim pak sa të kjo këngë, të kënga Mandarin më duket, është të lukë shtu apo? Po. Ndalim pak me qenë se e titullove dhe si qelësi suksesit me një farë forme. Na thuaj pak për nga ka lindë ideja për bashkëpunimin e kësaj këngë dhe si kanë shku procedura e videoklipt. Para se të përgjigjem në këtë pyetje, do të bëj një promisim për publikun e gjerë se Mandarina ka qenë një projekt i realizuar në vitin 2008. 2008. Dhe e ka pas bujën e vetë. Ndërka që pyetjen që ti parashtrove, jo që nuk dëgjoha me vëmendje, po desha ta ndërlikoj pak vetë si çështje dhe ti kushtoj edhe herënsi asaj pune se u ktheva përsëri në Mandarin për të përshëndetur thellë nga zemra bashkëpunëtor të kësaj këngë, siç u thon Bleona Qereti dhe Gens për Lvukaj, sepse është jo njerëzore në çfarë nuk do t'i shpreh gjitha mënyrat e mia, pasi që edhe është fjalë shumë e madhe që kur thu qelësi i suksesit. Tash vazhdojmë domethënë. Pyetja ishte për këngën nga ka lind ideja për realizimin e kësaj këngë, njëkohësisht edhe hapat dhe procedurat e videoklipit. Sa ka qenë vështërsi për realizimin, me qenë se është një videoklip shumë i nxehtë. Në atë kohë në 2007, faktikisht unë jam paraqitur me albumin tim të parë. Dhe kënga Mandarin ka qenë pjesë përbërës e albumit tim. Dhe vizitat e Bleona Qeretit në Kosovë dhe në studion ku punonim ne atëherë te Genci, na takoj me Bleonën, e dëgjoj këngën edhe i pëlqeu shumë. E tash dihet Bleona që është një tip shumë tendencios, gjithmonë pozitiv, insiston, rrezikon shumë, bën për punë të veta, ka qef sukses me pas, rrinë edhe pa gjumë shumë, është një punëtor i vërtet. Ajo insistoi gjithsesi që ajo këngë të bëhet pjesë e saj, albumi i saj, sepse edhe një kusht punon për albumin e saj. Dhe normalisht që ne nuk hezituam ja dham albumin, edhe albumin si ja dham, po ja dham këngën. Edhe ajo e mori, edhe fatmirësisht shumë këngë mrena atij albumi që kishte të realizuar nga kompozitorët ndryshëm, gjithçka aty përfundoi me emrin Mandarin. Albumi titulloi Mandarin, klipi ishte Mandarin, gjithçka ishte atë vit Mandarin. Dhe pjesë përbërëse e kësaj, fatmirësisht isha dhomë. Ka pas vështërsi në realizimin e këtij videoklipit, ku është gjiru? Është gjiru në Gjergjeli, mësë në kufi me Greqin, një produksion që nuk e di kush janë ata, po me gjitha ato i komplimentoj kam punu shumë mirë, edhe është mirë prit nga publiku, kjo është pjesa ma bukurë, këtë kësaj bisedë. Atëherë, miqtë e nderuar televizionit Ziko, tani është koha që ta shohim videoklipin Mandarin kënduar nga Ekran Krasniqi, Bleona Qereti dhe Genci. Mandarin, o mandarin, ty dhe së të mërë po këndon si kanarin. Shëgjere, jo jo me, o një herë, mori dresa me sheqer, se ta sili e të përzi si njëse. Atër misë ndëruar të televizionit Ziko dhe të emisionit Sivine, u rikëtujem sërish në emisionin tonë për të vazhduar intervjistën me Ekuranin. Ekuran gjatë karierës të ndën, a thuaj se si ka qenë tregu dhe publiku karshite? Nuk këm pasë në nëj specifik, ose nuk këm bëna e në lithë që ti referon tregu të përfitoj nga ajo e tjera tjera. Ato puni ka po dikush tjetër në këtë asë produksioni, gramafon, dhe lajmin të cine ka morë nga ta, ka qenë se me të debutuar me album 2007, kështë qenë konkurenti numër 1 në tregu, kjo më ka bëtë lumë tërë sigurisht. Dhe unë pas taj kam fillu me singla, publikun, këtë rast unë do të thëja, të gjitha ta që dëgjën muzikën time, fatë mirësisht, e kanë mirë prit punën time, kanë duar të kitur, dhe kjo ka qenë një shtytje për mund që me vazhdu me punë matutje. Dhe normalisht se i urej të gjithë, suksese, kisha me thonë që nuk bënë më dërzu. Tregu është i qëthurur për momentin, sa i përket distribuimit, plasimit produkteve, mirëfillazi, nuk ka kurfar infrastrukturë religjore, është kataklizmë, i me thonë. Dhe kjo ka një herë edhe në shkakton shumë damë, edhe në detyron që në krijimet tona
tash për hapi ilustrimin. Si kur, kur shitet për shumë një sok, një lëng, dhe me dhënë, një pije, edhe publiku ka qef amel. Aja ti në fabrik për shumë dhe bën natural, sa ma original, sa ma kështu, aja duke të pashishme nuk shitet. Edhe aj biznismeni atë e thëtë, futja sheqera, amelso, se që shtu pëjdojnë. Dhe kjo është pak e dhemshme, po me gjatë to, duhet më përstatë se për ndryshe një fjallë populore, thëtë të leqitin. E kështu që aftësi është, dhe mu përstatë, dhe një që të tilë po mundohemi ditë për ditë të apojmë. Pa nashkaluar në asë një moment muzikën e Minfield, ose thjesht aty ku futet poezia, aspekti muzikor, kompozicional, orkestrimi, realizimi, postproduktivi fundit, njërën e interpretimit, në gjitha elementet muzikore mrena duhet të kenë cilësi të lartë, edhe ato në asë një moment nuk i lojmë, dhe me thonë, lartë vetë vetës, të ankohen, produkojmë gjërat e tila, po me gjërat ato, dhe më pëmundomi që ti përshtatëm i shijeve muzikore, edhe thjesht jemi pjesë përbërse edhe vendeve ku valzohet, ku këcehet, ku arktohën njërës, po dhe në vendet tjera të caktume ku i referosh, për shamë, një vepre muzikore, kushtuar dikujt e tjera tjera, gjatë që fatmisësht është që për mujmë i bon, edhe në rrëthojnë njërës profesionist, muzicien të në kitë drejtim, dhe po mundohemi thjesht të përstatemi dhe të kryojmë diçka që në fundit publiku të na duart roket me kushtin e të vazhdojmë. Që për ndohet një gjatë tjilë, edhe uroj që gjithë të ndohet kjo. Duart të rëkitjet s'kanë munguar të e kërën kransiqë, sigurisht, e publikët? Shqyqyr nuk kanë mungu. Regull, në thuaj, sa ka qenë familja ajo që të kanë ndimu në karjerën të ndë? Pozicioni i tyre në këtë drejtim ka qenë shumë domethënës, por arsye se instruksionet nuk kanë munguar në asë një moment, fundit asë të kanë ditë, dhe kjo më bënë shumë të lumtur. Unë të paktën, në çdo vendim timin që e kam marrë në muzikë, 100% e kam ditë se për tyre e kam përkrojnë maksimale. Nuk kam pas kur të farë më dyshë, ose dyshimi në këtë drejtëm. Edhe shuze rastin që në mënyrë shumë dhe qanë t'i falenderoj. Edhe babën, edhe nanën, vlaun, edhe motin e vogël, të cilët ata gjithmonë janë gëzu, janë knaqme të arriturat e mija. Edhe kjo ka motivu shumë që unë të punoj, edhe duha t'i përshëndes sincerisht. Tëtë familja ju të përbët nga? Babaj, nana, vëllau dhe motra. Regull, me qenë se në fillim kuptuam që je edhe prind, pa. Tët i një vajzët vogël, në thuaj me pak fjallë si është ndjenja e prindit dhe qëka të ka sjell ose si të ka bë mundi? Parë prakisht diskutohen këto më abete, dikur së t'ja lëse dina disa mirë është, ja, ku të provon ki me pas ka ndjenjë matë mirë. Do të thotë në ato, para se me ndohë një gjoj t'ilë, ka qenë për mu një informate e marrë, kështu, po esencialisht nuk e kam kuptu. Dhe tash duha të them se ndjenjë matë mirë vërtet s'ka. Oshtë knaci, tash varët prej tipi që shë e merë, po, momentin që ti je familjar, ki qef me prosperu, e do një jetën e mirë, fëmija është lumëturia shpisë, këtë busjes sinqeresht, të prek, livrit, kërkon të shka, më ndoj kështu që gjithka është e sinqer, kështu që mu ma ka sjell një freskim, si në punë, si në familje, si në gjitho aspekt, edhe thjesht motivon, kam pse punojt është, në është, vërtet është e vërtet që njëri kur del edhe në vend punës, ose kur shkon t'i kun në mision, kur të kthejnë shpje, dim pse kthejnë, ose predikush, është një knaci e veçantë.